Shoqëria Pelikani Security Grup që operon në tregun shqiptar prej 18 vitesh në bashkëpunim me shoqërinë italiane Berreta dhe Fiochi do të punësojnë por dhe do të trajnojnë të rinj në Akademinë Profesionale në godinën e re që u inaugurua mbrëmjen e enjtes. Të pranishëm në ceremoninë e rastit ishin ambasadori italian Massimo Gaiani dhe Ministri Mirëqenies Sociale Erjon Veliaj, ku gjatë fjalës së tyre falenderuan për këtë investim, por edhe për rinjin e trajnimit të rinjve për të punuar në fushën e securitys. Ndjehem krenar që shose bashkëpunimi midis shoqërive italiane, Berreta dhe Fiochi me Pelikanin është i shkëlqyer dhe që kanë arritur të realizojnë këtë realitet, që i përgjigjet edhe teknologjisë më të lartë. I dashur mik edhe miq të tjerë, vetëm kur shteti dhe qeveria logjikon në këtë sens dhe kupton që mirëqenia e biznesit i jep të ardhurat qeverisë dhe të ardhurat e qeverisë kthehen në mirëqenie për qytetarët, vetëm atëherë ne mund të kemi një bashkëpunim dinjitos që vlen. Ndaj dhe jam shumë i lumtur që ne kemi licencuar këtë shkollë profesionale, këtë akademi. Partnerë e rëndësishme në këtë nismë ka qenë edhe qeveria shqiptare, e cila nxit investime të tilla serioze që bëhen në bashkëpunim me partnerë ndërkombëtar.